37 vjeçar, vrau me thik bashkëtuesen. Për më shumë informacion do të kem një komunikim tani me kolegun Fatmir Popja nga Elbasani. Fatmir, mirëmëngjes. Ju përshëndesim nga Radio Sërbi, qytetit të Elbasanit, ku më ndjesin e sotëm ndodh një ngjarje mjaft e rëndë, ku një 37 vjeçar ka shoquar me thik për vdekje bashkëtuese e tij pikërisht në banesën ku ato jetonin në qira. Ku pranë kemi edhe të zonjën e shtëpisë, zonjën Lele Zdrava, e cila do të më tregoj edhe ngjarjen e tmerrshme që ka ndodhur në banesën e saj gjatë natës. Dhe ku ishte sistemuar miqëra qifti i cili u ka dhe protagonisti i kësaj ngjarje mjaftë rëndë. Ne të më tregoj edhe ngjarjen e tmerrshme që ka ndodhur në banesën e saj gjatë natës. Dhe ku ishte nuk pa të asim problem, edhe mas të ditë që e rritë të dojnë, mas të triash. Mas të jenë mas të triash, ne e të mirë, pas të mas të dojnë të mujë, të dojnë të mujë në të mujë. Pra, fillimisht është si të muar në banetën të uër, amisë në si profesisht të djesë, jo vëgjinë nga të lita e moda, të ti i divorcuar, pa bëjë të një të njëve. E, ku, kështë, po nuk janë, ku në bjenë, edhe Për të lirë, zonë, përshë të se bëqarë se bukë të kërë, për të ashtë të rëtë. Përshë të rëtë, e dhe në një bëndë të kërë. Në e dhe në kërë. Në e dhe në kërë. Në e dhe në kërë. Pra konflikti i para rikryrë ka qenë mbaj 5 ditë më parë, në banesën e mërë në miqëra. Ne, po, pra të dite, a i kërë në telefonin do një tale. Edhe, kërë kërë konflikti, kërë në e dhjemë kërë mëra që i të shenë në politikë. Se ka bon në nuk pandë, se i në patre, nuk në gjodë. Pra edhe në sotë në gjodë, në nuk gjodë. Pra nuk jemi në gjeni të shakë të konflikti i para mirësyre, në para pindë. Ne, pra ta në shka e la jo ishte në në dy fëmijë të divorcuar dhe në vetë mbante dhe vajzën pas me stabilim ishte gjimnaziste. Jo, ishte në karate ka. Edhe u përhatë dhe këmë të atë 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 i quaj pasqetutje ti? Sì, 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 sì,
Për detajet gjithsole për të ngjarjet e rëndë që ka ndodhur aty në ambasadë. Faleminderit për ju. Ai që Bernhard. A dhe kë?